Si o zoti me leqet të Fadil Falim nderës për këtë ndere, Për këtë sifiri Inshallah zoti je bereqet Kem të punën në Ramazanit Dhe Interesant është kjo punë njerëzit kanë herë A gjithën Ramazanit Për nuk e kuptojnë se Kjo Ramazan e bën agjerusin me ungrit nivellet në alta, në dërejgjët me kon nivell me njerëzit elitar. Ta është të ne kur thot elit, në moderne modern këta që përdorin, dhe thon, mavi, nalt, e përdorin, në më thonë njëri madhi, në alt, e zonë e politikanë, e zonë e intelektualë, e zonë e të pasën. Mi për realisht, kur ta shofsh mirë, pak edhe ma mirë, e kupton se elit e vërtet është ajë njëri që e ka ngrit vetën e vetë të zotje dhu gjelarë. Edhe sa ma nalë është e Zoti, aq ma i madhë është edhe në dy Edhe kështu na musiman duhet me i vlerësu njerëzit. Edhe kështu duhet me i ngrit njerëzit. E mënyra për të ngrit të Zoti është rruga i badetit. Andaj Allahu dhu gjelalë, që ka thotë në surën alak? Was gjut, wak të rip. Bënë edhe afroju Zotit. Zotit dhu gjelalë, i cili ka kjo qetë dhe tokën dhe arshën e ti të madhë, është mbi këtë të kriesa. سبحان ربي الاعلى ثم الى شفت الله ما الى ارتي انا كل بس يمتاري بان اتي مس لارتي بوت اذا اجريمي سي اذوريم انجريد بس يمتاري بي الله ذو يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم la allakum të të kun. O ju besimtar, ju është bo farës agjerimi, a shusë që ka qenë farës për popojt para jush, që të bani të devotëshëm. E tash, kur fillon njeri ma agjeru, futët në karvanin e burave të zgjedhun, e të mirë që ka pas historia njërzore. Që nga dhejme a.s. e dhejë të Muhammedi sallallahu a.s. Edhe pas tash, për shemë na jemi vitin 1414, si pas i gjëretit, do të muslimoni që agjeron këtë Ramazan, faktisht radhitet në radhën e njerëzve të zgjedhur që nga deri më sa me deri më sot. Kush ka gjuru? Ka gjuru e mat mat Ande, thot, pegameli, aleyhu, na gjuru pejgamberi Zotit. Ata janë më të ngrihturit, më të lartit. Ande hot Allahu dhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ta kemi ngrit për mendjen tonë o Muhammed. Ande emni më i lavdruar, edhe emni më i ngritur është emni Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Thënë në tefsir, Ashtu si që Allahu e ka ngritë Muhammedi s.a.s, e ngritë edhe gjdo kënd që e pason Muhammedi s.a.s. Shqo që kur na futemi në muen e aqërimit edhe aqërim, dhe do të na futemi në karvanin e aqëruazve që janë për nga e Zotit, që janë njezit e vlia dhe që janë të devot shmit, takvat. Edhe pa dëshim se ata janë njezit ma të ngritu dhe ma të ndershëm. Shka do të Allahu në Kur'an? Inna e kremakum, inda Allahi e të hakum me vërtet, të vërtetë më të nderuarit për ju është janë më të devotshmit. Agjërimi po të bën devotshëm. Kjo është një aspekt. Aspekti tjetër, agjërimi është adhurim specifik i veçantë. Për të, të në adhurim në dimi kët adhurimet Allahu i shpërblet. Çdo adhurim e ka shpërblimin me mas. Veç agjërimi e ka shpërblimin pa mas. Pse? Tha Allahu i madhësh në hadithin kutsi, "Es-sawmu wa ana ajzi'u bihi." Agjërimi është për mua dhe veç unë shpërblej për te. Dhe thot, kyj besimtar që agjënë Ramazanin, për e bën një adhurim që është i veçant për Allahun subhanu të. Ra. Pse është i veçant, kanë thonë ulemaja sepse kja adhurim nuk bëhat për sy si e faqe. Për shemë më ti, dhe më nëse agjëron, agjëron për Allah, se për nëry që ti mund është mirajnë njerëzit. Me thomë dhe më në agjëroj, e rajtështë të së A më kërë thutë i agjëroj, për Allah. Që se në mërvesh njeri, agjërova së për, për shëpunë në namazit, shifët, au fale, su fale. Pu në haqjit, do shme qëkun qabë, shifët. A ma gjërimi ti mund është me thonë a edhe më me ma se nuk berat vesh të hanë në Ama, kur agjeron gjëron, dhe më thonë, atër ke a vetëm se ke frikë Allahun, Subhanahu wa tala. Edhe pasi që është adhurimi veçantë për Allahun, dhe është i sinqert për të, edhe besimtari ngritët lartë, shumë në artë me këtë adhurim. Dhe e frandojmë Allahun dhul që na e ka mundësue këtë Ramazan të na vend gjdo vjetë si kështë në ka ardhë si dhe si vjetë. E në shala kemi imër vazhdojmë edhe presi Ramazan e tjera. Se me të vërtet, dhe të ketë na e hetëm edhe e ndjem ndryshimin vetë vetën tonë. Familje tona bëhon më ndryshe, fmitje tonë bëhon më ndryshe, bereqeti është ma i madhë, rahmeti është ma i madhë, kudesi për një tjetë është ma i madhë, është ma i madhë. Ketë kjo, dhe mon, i përmbush të kriterit me qenë elitar. Se nuk është elitarë a i që Të më thonë sot është i famshëm edhe ka pushtet, po elitar është ai që është në shërbim të shoqërisë. E Ramazani përveç që të lidh vertikalisht me Allahun subhanuhu ve teala, atë të bën edhe të bereqetshëm edhe të për njerëzimin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjë Ramazan takohej me Xhibrilin alayhis salam. Në Ramazan në fundit u takua domethënë edhe boni hat me dy herë Kur'anin. E thot Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, se e ma e kunu u kanë e fi Ramazan. Për nga meri së Allahu a.s. ma bujar ishte në Ramazan. U e gjëve du ma kanë hine jelkahu Gjibril. Edhe ma bujar ishte kur të me Gjibrilin a.s. Për kanë, do të ishte aq bujar dhe aq i do bishëm si kurse era që e bëndë më thonë atë plenimin e bimve dhe që zonë bim të dhe japë i fytet e veta. Që që dhe besimtari në Ramazan, shpirit i ti bëhet bujarë edhe ndëj ulemot kanë thonë, pse bohet njeri u elitar në Ramazan, sepse në Ramazan janë lidhë, shumë gjëra fisnik e njërë me tjetën, Allahu që është fisnik, e ka shpallë Kur'anin fisnik, në përmes Gjibrili që është fisnik, Muhammedit sallallahu aleyhi vëzër që është fisnik, në Ramazanin që është fisnik, andhe fisnikrija është 7, të më dhënë 7 fish e përmendur, nga Allahu Lujelal, Te Kurani tek Djibrili tek Muhamedi sallallahu alajhi wasallam tek Ramazani. Edhe besimtari i bot zemër xhon, bot kish mundohet mja pa hajrin secili ati. Edhe tash është mjerim i madh. Me pa po di kan do thon Allah Ramazanin e kisha majt ama në nzet. Ramazoni kisha majt ama në punë. Ramazonin e kisha majt ama, ama duhet të dalë në udhtim. Këtë kanë arsyetime do thotë që të tregojnë dobësinë e zemrës edhe imanit, që s'ka lidhje kjo punë me angazhimet. Mirpo kur ta kuptosh se nëpërmes të agjërimit të ngritesh në dunjë, po pastaj ngritesh edhe në ahiret. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon, thotë inna fil jannati babun yuqalu rayyan. Në xhennet është një derë që ka emrin Rayyan. Thot hi e khasun lë saimin, është e veçant vetëm për agjeruësit edhe kërë e din ti këtë shpëblim që keme qenë vip person, keme pas vip hyrje në gjennet, hyrja të veçant, që vetë të keme hinte dhe ka me thonë Allahu dhe gjelalë me lacheve, thim një agjerusit. Edhe kanë me hi agjerusit në gjennet ka kjo derë. Edhe kërës ngeret ma asë një agjerus, në bjullet kjo derë. Në është derë e veçant për ty o agjerus. Andaj, ndi e vetën të ngritur, ndi, ndi e vetën të privilegjum, ndi e vetën elitartë për nga Allahu dhe që ti, e kalon Ramazanin me agjerim, edhe e bën këtë agjerim me sinceritet, me përkushtim, me frikë respekt nga Allah, në dashuri për te, po gjithashtu e bën plan program për ndryshim tjetës tane. Studenti me shtu kualitetin e studime, punëtori me shtu kualitetin e punëve dhe domacini me shtu kualitetin e kujdesit për familjën e vetë, do thotë, Gruja domacini kanë shpe me eshtu kualitetin e kujdesit për shpijen, për fëmijët e kështu me Ande përinderit e shtojnë kujdesin për fmit e tjore, edhe fmit e shtojnë respektin për përinderit e tjore. Gjemati e shtojnë në dashninë dhe respektin për hoxha edhe hoxha e shtojnë kualitetin e shërbimeve dhe veta që japin gjemati. Edhe këtë form, atërre të mëmë Ramazani bot një akademi e madhe, që na dal nga dal, ngritemi që do Ramazan, dhejës e këtë vjedh me qenë Ramazani i fundit i joni, pas të cili do që kem të temi ngritur në nivele të larta, temi misht e dashur të Allahu dhu gjelal, si kurse thot Allah in në veli Allahu, sa miki jon është Allahu dhe besimtarët e devoshë. Me lusim Allahu në këtë adhurime tonë në të banë kabul, këtë ndjenjë të qenë të editar më gjërim të kemi parasysh, e lusim Allahu në madhëshim doa të në të banë kabul, poplin tonë të uvëzon, parin e poplin tonë Allahu ka khejri të drejton, neve me rahmetit një në kaplon, zotë i dhashmira e bereqet,